Oj rini, Allahi përveç besimit në Zot, gradën e dytë e ka lyp respektin, dashnin për babën edhe nanën. Edhe ka thonë nuk guzon me ju thonë as fjalën uf. Wa la tenharhuma, nuk guzon me ju nejtë mrrolt, vrazhd. Wa kul lahuma kaulen kerima. Sa herë të flasësh me ta, fol but, amël, qesh, buzëqesh. Asnjëherë ata nuk u mërzitën, ata i ka zgjidh Zoti sebep me kon ti edhe unë në dynja. Ata nuk u mërzitën asnjëherë nga ti. Sa herë ja u kemi prish gjumin, sa herë në bark nuk i kemi lënë rahat nënën. Sa herë na smut jemi kon ata janë kon smut, më smut se sa na. Sot u bëm zot i vetvetit, neve i thym babës rriti se nuk din. Marre.